Jo, s'po di që me thonë, bëna. Profet? Në lek, pe lëna ketë. Po? Jëm të e këshyrë vishë interesin temë, bro, me t'kallë zëdra. Që kjo është? Interesin temë jëm të e këshyrë. A për të në qyrë. Mirë, po interesit nështë ta ka qenë edhe ndërko, në atë ko, për me u marë me disa. Nuk ka qenë, nuk ka qenë, u konë interesi tjerëve. Se unë e këmë dhejzë atë, e këmë dhejzë këtë, e këmë dhejzë atë, e këmë dhejzë këtë, u konë interesi këtëve për pësi Ferës. Su konë interesi e jemaj. Interesi e jemë u konë me qitë muzika, me fitu online, me shku në koncerte, me fitu në koncerte, pësë bëzaj, me fitu me naj, ku me ditë naj farë biznisi rrëth muzikës, nuk u konë interesi e jemë mi botë disë filanit të fistekit, Po që e ka hongër, nëjse nuk e ka hongër se u konë interesi tina, ka përfitu, ej, Fero, Fero, hape dhe qështë. Mire, po me bimbime në Fero? Kjo ka ndodhë para se mi mbyllë në natyri këto rjetet sociale e këto? Po, jo bëbro, bimbima ka këty, adin, bimbima ka këty në atë temën, hape dhe në qështë. Të pinta, apo, përdi në qysh, po s'kisha posa përdi në qysh qef iq be mu mirë me këto, as me këtë pytje, as me këta mus mu mirë. Unë për t'i bëj pytje t'mandetit e joti a është me bo. Po, t'i bëni pytje, po, anë s'pëdu mu mirë. Se vendosim mus me dojnë në duel? A? Se vendosim mus me dojnë në duel me... Po, s'hiq be s'isha mirë be, bro, nuk isha mirë me këta, hiq. Okej. Reagimin e Robertit, po e përmendim me ota dhe mandi i kalonit të sanë tjera? Robert Berishen. A ki ndonjë koment për ta? Jo, është shumë djeli mirë. është djeli mirë, do me thonë kam kontakt me ta. Do me thonë, do sene që shifën në internet, nuk janë bashkë që shifën në internet, a pëdin? Se djeli është, unë me Robertin bashkë kina kona për koncert, a pëdin? Po. Do me thonë, skiti, qysh mos më po, artisti me artist në koncert, a pëdin? Do me thonë, kina nejt bashkë, është një Një njëri mirë, një njëri respektushëm, a pëtën qysh, edhe që kash, po e këna pas një farë si konfliktit vogël, po e këm keq kuptu une. A jeni sharu edhe kështu? Po jena sharu, une e këm keq kuptu se e kanë qitë, do me thonë, videon për kontekstit. Do me thonë, a i ka thonë këtje të rëshka një intervjist, mu më kanë dërgu njerës këtje të rëshka video, të anë kure këm po video, e që atës, që kjo është puna që s'po du më mirë me kërkona, përde. Po, ti e të ma qelë temën e shmicës për adin e repera, Po, po i qelë tema se këtë të tema kanë me të hapun edhe kjo është intervjista jo të e parë pas një kohë, po besë një qelë. Pas një kohë të gotë, po, ani, okej, ti po ma q konflikte, nuk po dënë me reagu ndaj thënave të jemi prej kolegëve. Bro, që e kam këtë punë? Unë e kam këtë punë.